Boj, Amina, se së pyet a flokët, shmekshu sot ka të bugur apo komplimenta? Janë këto flokët që vë për ditë në hënë. Janë të lune disera, po bugur. A matë ditë të tjera e lëshon fare, pa ditë në hënë është... Ate e mindiruar e mani menjo. Po Quno, lerë me këto e mani menjë, se do të vinë e ditë e mani menjë ty që... Jo, unë e majë, mushu me frymë, menjë. Më lërë të në majë, uno. E drama. E zemra, zemra ime. Doli. O zemra ime sa më ka marr malli. Ku je mos të shoh vërdall. Të shoh vetëm 60 herë në ditë në televizor. Okay. Doli dhe tha atyre. I paraemëroi ata të naftës. Mm. Vetëm pak javë kohë kanë tha dhe. Se do ti do doa ha më putet. Jo do tua, do ti. Do, jo do tua. Do ti mbledh putet. Se në parti në dhe qeveri vetëm ai bën. Se do tua i biçë gjithë qeveria. Do ti vetëm ky. Na ata të naftës. Na po ju them unë. U zhduk. Kush i shet shqiptarëve naft që nuk përmbush standardet e parashikuara të cilësisë, ka vetëm pak javë kohë për të kthyer një herë për gjithmonë brenda kornizës së parashikuar nga ligji. Përshëndetje. Siç e kemi njoftuar pak javë më parë, sot dua që të bëj publik fillimin e operacionit shumë përmasor kundër të gjitha formave të grabitjeve dhe të mashtrimeve me konsumatorët shqiptar në sektorin e naftës. Ky operacion është ngritur mbi bazën e një mekanizmi institucional ku përfshihen 4 ministri. Ka vetëm pak javë kohë. Sot dua që të bëj publik fillimin e operacionit. Ky operacion është ngritur mbi bazën e një mekanizmi institucional ku përfshihen 4 ministri. Folje e parë, të dëgjuan ata, nuk të dhanë lek për fushat. Do flasësh prap, po të japin një gjë, nuk të japin lek për fushat. Do japi se s'bën. Se do ti, se do vi ai, do ti. Se është di, pas i dhanë këtë herë, të mblidhen një herë në tretë. Ore një pyetje. Do tu a ose do ti? Ore dashuria ime. Po kjo salla që merr me qira, ky leduolli që paguar. Lere më kësi sallën ti me qira sallën. E kapi 10.000 euro, e kap çu si. Ore djal. Po para dy javësh u mblodhën, morën leduoll me qira, morën fonimo. Në top ishin, topi i shtetit është. Le të mblidhen sa herë të duan. Ata topi nuk ka leduoll, s'ka foni. Do merren gjitha me qira, para dy javësh i morën. Edhe leduolli ishte qyqja mome, ëh? Ai është 50 euro metri katror, mo. Çfarë bëni kështu? Ata mirë sa ishte një 500 euro metri katror. Jo për ta bler qiraja. A qiraja pra jo qiraja. Jo për ta bler më qiraja. Ishte 10 me 5 ai. 200 metra katror. 2500 euro qira vetëm u leduolli, kupton? Një pyetje kam për ty. Pse vetëm flet ky? Pse nuk veproni? Pse s'vepron? Pse no acting? Një sekond. Apo i kemi me të folur me këta? Ore, që më përqaj që këmë njësit dalit, mori lëpatën dhe kasë më vetë, po jo, a i që një dedet i brilante, i hedh me nësi polen. Ne, o, ona po një energi, a i foli, jo, foli a i, i e për urdhër këtyre, dhe fillon me njërë kënga, hu, let the dogs out, dalin quna. Po, dalin quna. Po, justifikimi ministrit, kemi edhe shumë pika karburant, është ashtë. E, bra, e abicme. Dhe proni, dhe proni. E abicme, bra. Dhe proni se po në nëzjerë marmita makinës, qadra po në nëzjerë. Se mi në ku jeti, këtë tregu qomi edhe. Qa në cikë ku do karburanti se që në djerë makina nga mbrapa. Dhe pa, po, në shpi, mësë qësë një shpi tremi në. Njerës më djerë, shica ambulantës më. Shica ambulantë. Ambulantë, bugur! Fol or fol. Vazhdo ti fol. Se për të vepru, e këshu, vepruar. Ase, ashu fare në dhe, ha. O, është pare lajmërimi i fundit, last warning. E, ti fushata. Si këto firit në aeroport. Thirrja e fundit për Sajmir Kodrën. Ju thrasim, prapë, thirrja e fundit për Zotin Kodra. Se sponiset avioni. Thirrja e fundit për Zotin Kodra. Avioni këtë dior me vënesë, atë jenë pistë. Është Zoti Kodra që është pronar karpurantës, se tishtë Zenela që është njëri thjeshtë? Në burqë! Qa ferën avioni. Ate e natën e mirë në përshëndetje. Natën e mirë dashëmishë. Përshëri nesë në brëma.
me pamje, me fakte, nga provimet. Pagesat për provime në sistemin ton universitar. I cili duhet ishte, falas, po s'është falas? Dere më falas, po duhet kishe kërkesë logarie. Kush kërkesë logarie? Kishe standarte, do kam bërë reforma këtë për këtë punë. Amana, burë, mëse presin mësuzet këtë muaj, presin o mësut bëja dhe tjeo, buri dhe gjithë vitin punojnë pa lek, presin këtë muaj. Në kjo është muaj ku vilin u lidë, bëjnë lekët. Është punë sezonale. Oke, kor, shida, ambalazho, pa firo. Se vine dhe pushimet e duhet shkutin. Tri ti vajza, njëri lafet. Amon, ati falim se rave. Vëdhëm se rave. Unë këto që kam do t'i nxjerr. E dipse, por t'u habit në këtë qeveri shumë korupcion kemi kam. Amon, amon. Ja, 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 ja. Friti gocat. Zotë sa i mirë që je. Friti gocat. Zotë sa